Dërvajzat më të bukura shqiptare, Casey zbulon foto të Sabianit dhe mamas së saj. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Casey Medini është vajza e madhe e këngëtarit të mirë njohur Sabiani dhe ajo ka tërhequr vëmendjen e mediave që në daljen e parë. Bjonde me sy të blu dhe një fizik të lakmueshëm, Casey është ndër vajzat më të bukura të showbizit shqiptar. Mirë po, nga e ka marrë gjithë të bukurinë. Këtë e ka zbuluar vet ajo përmes një videoje në të cilën ka publikuar fotot e nënës së saj dhe Sabianit që prej kohës kur ishin të rinj. Në trendin viral që thuajse të gjithë përdoruesit e rrjeteve sociale e kanë bërë thuhet. Gjithçka filloi me mamin tim, pastaj me timat, ata ranë dashuri dhe më bën mua. Më por gjeni fotot e Sabianit dhe mamas së Casey-t. Juaja e pare këngëtarit. E gjithçka mund të themi është që Sabiani pas ka qenë prej vitesh në hap me modën. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.